Profesor, për fund, një parashikim për sezonin politik që do na vi, shtator edhe në vijim drejt të zgjedhjeve të 2025-s. Aleanca Rama Basha në shtator. Pas 29 korrikut me ardhin e Bashës në krye të asaj që konsiderohet Partia Demokratike Zyrtare, ju mendoni që ka një aleancë Rama Basha? Unë kam thënë, duke bërë shaka, joja me një sinopsis. Pse e them këtë? E them për dy gjëra. E para, shikoj një ligjërim të Zotit Rama prej mbas marrimit zgjedhjeve, ta themi 2 muaj, kur ai thotë ne duhet kalojmë përtej SMAJ-s, përtej Partisë Socialiste. Ai thotë një projekt të ri, po. Për një projekt të ri që kalon Partinë Socialiste. Nëse do të kalojë Partinë Socialiste, do të thotë që duhet bëj një aleancë me një forcë tjetër, me cilën do të bëj tjetër. Unë mendoj që nën shembullin gjerman apo ku diun ndofta edhe një shembull tjetër nga vendet nordike, a ku diun se çfarë, kjo rruga e tretë, ku diun se çfarë, unë shikoj që në kokën e tij ose s'ka si një projekt ose pregatitet apo i hap vendin një aleancë. A do bëhet ashtu bëhet? Sigurisht ne këtu në bisedë un thash aleanca Rama Basha për të bërë pak show edhe për të tërhequr. Po kjo po shkon. Ndërkohë Basha ka interes ta bëjë. Ka interes edhe në mënyrën se si artikulohet për disa ndryshime kushtetuese, duket sikur i ka në xhep të gjitha votat për të bërë ndryshimet kushtetuese, pavarësisht se ai nuk ka, le të themi, mund të ketë 1/3 e grupit parlamentar se tashmë janë ndarë në 3 pjesë. Po, jam shumë dakord me ty, por Zoti Basha normalisht bën një retorikë politike e cila është opozitare, po jo kundër qeverisë dhe drejtimi tek ligjet e kushtetutës, në fakt është një formë deviacioni që ai të thotë diçka kundër, po që mos prekë qeverinë. Unë nuk besoj se ato do bëhen, por ajo që unë ndjej tek Zoti Basha janë dy gjëra. Gjëja e parë është se në kritikat e tij qeverisja nuk preket. Qeverisja nuk preket, prekën gjendje të përgjithshme, një politikë e përgjithshme që ai quan të gabuar, po jo qeverisja edhe aq më pak Zoti Rama. Kjo është e para. Unë këtu shikoj një simptom tjetër, e dyta shikoj një interes. A ka mundësi Zoti Basha ta ndërtoj partinë nga poshtë lartë? Unë mendoj që jo, e ka shumë vështirë. Ka i mundësi ta ndërtoj nga lartë poshtë, po jo vetëm nga lartë poshtë, po të ndërtoj partinë në përmjet administratës dhe jo nga partitë në zgjedhjet të kapi pushtetit. Në që sa i futët në koalicion me Zotin Rama, do marri 3-4 ministri, do marri disa drejtori, do marri disa pjesë të administratës, dhe me to pastaj do gjeneroj, do rigjeneroj një elektorat për të shkuar në 2025-ën me këtë kapital elektoral dhe politik. Thashë njëherë, këto janë parashikimet e mia, nisur nga analiza ime, por gjatë rrugës, mos harojmë, deri në shtator, ka akoma 2 muaj, mund ndodhin gjëra që këtë skem mund mos e shohim, është një supozim imi. Po me Sali Berishën, çfarë ndodh? Unë mendoj që në qoftë se Zoti Berisha nuk ndërmer deri në tetor në ndorë të gjitha hapat e tij që kanë të bëjnë me transformimin e leadershipit, me raportin e tij me këtë leadership, me rinovimin e leadershipit të tij, me hapjen programore, me një rigjenerim total të platformës politike e cila vazhdon të mbetet e ngurtë, unë mendoj që nuk do të ketë dot një rritje në 2025-ën, nuk do ta njohi atë dinamik, përkundrazit do të kam frikë se do të ketë një rudhje. Nëse ndërmerë këto hapa, të cilat janë krejtë mundshme, janë hapa që duhet të kenë dhe një emër tjetër të një partie, po thoni ju, nëse Basha vazhdon dhe do mbaj partinë demokratike. Po dhe një tjetër, po dhe një tjetër, pa tjetër. Shiko, e di si, unë e ka përzej këtë tjetër, jo tjetër, merita për të qeni sinqert. Pse, sepse që nga një autor amerikan shumë njohur i viteve 30-40, kam konceptin risia në përsëritshmëri.
që të thot, as ndrim e emri, as mbajtje e emri, por kanë mundësi të bëjnë një logo të re që të përmbaj vazhdimësin historike. Edhe kjo bëhet. Edhe kjo mund të, edhe kjo mund bëhet. O, ka shumë mënyra. Mua, unë mendoj që Partinë Demokratike e prish ndërtesa e Partisë Demokratike tani. Në që kuptim? Po në kuptimin që aty gjithsesi është një peshë. Njëra në një hotel tjetra. Është një peshë financiare atje. Është një peshë financiare atje. Është një peshë financiare, ajo që ndron emrin normalisht privohet nga ajo, por në politikë në çonse spranon koston. Unë mendoj që nuk mund të bësh përpara. Unë e shoh pak këtë partinë që drejton zoti Berisha, që pati një gjallëri shumë të mirë me folkloren, me ato këshillat kombëtare që bënte. Edhe në zgjedhje mori 500.000, 500.000. 500.000 idealisti quan. 500.000 janë shumë, janë shumë. Për mua është një sukses i papara. Unë nuk mendoja që do të arrinte atë. Por fillon një etapë e dytë tashti që unë e shikoj me pak me një lloj pesimizmi, nëse nuk ndërmerren këto. Kush është problemi im? Problemi im është që Shqipëria të ketë një opozitë. Sepse në qofë se zoti Basha asociohet qeveri me zotin Rama, fund shë drejtë e ti, për të lëvizë politikisht. Ndërko, lëvizja, apo organizimi, apo partia e zotit Berisha, nuk arin të kapërdzej disa ngërqe që ka, atëherë ne shqiptare do ngjemi pa opozit prapë. Dhe ne intelektualët, në vend të merrem me kërkimet tona shkencore, do fillojmë. Do duhet të bëni opozitën. Të bëjmë opozitën edhe të vim në preemisionet, flasim për politikë, s'kemi rrugë tjetër.